Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Keni dhimbje mbra pa koke, ja qëfar të regon kjo për sëndeti, kur duhet të shqetësoheni? Dhimbja në pjesë në prapën të kokës shpërthen si pasuje tensionit, stresit ose lodhjes. Me gjitha të, ajo shpesh mund të shfaqe si rezultati hernjes diskale ose ndëlëndimeve të mundshme në pjesën e sipërme të qafës. Por cilat janë simptomat e dhimbjeve mbrapa koke? Dhimbja në pjesën e prapme të kokës mund të shoqërohet me disa simptoma, ndaj të cilave duhet të jeni më të vëmendshëm. Dhimbje thersë në krahun e majt ose të djathtë të qafës. Dhimbje që intensifikohen pas çdo lëvizje të kokës. Pamundësi në lëvizje të qafës. Si pas të dhënave të Healthline, kur koka ka dhëmë si pasoj e luhatjes e tensionit, dhimbja ka tendencen të qarkulloj në zonat të ndryshme të trupit. Kompresa ose dushin grohë të ndihmon kunder dhimbjeve bashkë me mbajtë në në kontrol të stresit. Kur mu shkujt ligamentet të ndina dhe nervat të qafës lëndohen, dhimbja është e pa evitueshme. Për shumbull nëse keni qëndruar në një pozicion të gabuar për shumë më ko, zona mrapa koke do të dhëmbë më shumë. Studimi i muskujve të qafës i bën ato të, të dobët dhe nxit dhimbje mbrapa koke. Por si të përballemi me dhimbje mbrapa koke? Ndryshoni mënyrën e qëndrimit. Nëse mënyra se si qëndroni është problematike, sigurohuni ta ndryshoni atë. Në rast se punoni përpara kompjuterit, sigurohuni që ekrani të jetë i ngritur dhe qafa të mos qëndrojë e ulur. Aktiviteti fizik është shumë i mirë për të forcuar muskujt dhe për mirësimin e përqendrimit. Vendos në një kompresë të ngrohtë të paskoke dhe e mbani për 20 minuta për të ulur dhimbjen dhe për të zbutur inflamacionin. Është shumë e rëndësishme të konsultoheni me mjekun tuaj në rastet kur dhimbja përkeqësohet me kalimin e kohës, keni vështirësi në lëvizjen e krahut dhe ndjeni dobësi muskulare. Nëse vëreni një rënje të shpejtë në peshë ose keni vështirësi të mira në ecje, shkoni menjëherë tek mjeku juaj. Dhimbja e qapëfës së prapme mund të shoqërohet edhe me pasoja të tensionit, të stresit, të lodhjes. Me gjithatës si pas të dhënave jo shpesh mund të shfaqit si rezultat i erës në diskale ose problemeve të rënda në trupin të uaj. Si pas të dhënave, kur ko ka dhem si pasoja e luatjeve të tensionit, dhimbja ka tendencën të qarkulloj në të gjithë trupin. Është e rëndësishme që her pas here të bëni konsulta me mjekun tuaj për të evituar edhe dhimbje të forta të qafës dhe të kokës. Dhimbja e kokës mund të jetë sa e bezdishme, por edhe shqetësuese. Dhimbja mund të ndihet në të gjithë kokën ose e lokalizuar vetëm në pjesë të ndryshme të saj. Sa i përket dhimbjeve të kokës, në pjesën e pasme të saj mund të shkaktojnë nga një numër shkaqesh të ndryshme ato mund të shoqëruan edhe me simptoma të tjera që do ju ndihmojnë të kuptoni shkakun. Artriti. Vindje nga artriti shkaktuen për shkak të inflamacioni dhe indjeve kryesore në zonën e qafës. Nëse lëvizni, mund të shkaktoj dhimbje intensive. Artriti me i zakon shumë është artriti romatoid dhe osteo artriti. dhimbje në pjesën e pasme të kokës dhe të qafës nëse keni qëndrim të keqë. Pozicionimi i keqë i trupit kryon tension në shpinë, në shpatula dhe në qafën tuaj, dhe kjo tension mund të shkaktoj dhimbje koke. Ju mund të ndisht një dhimbje qëndrore dhe kokës dhe evitimi më i mirë i saj është konsulta me mjekun. Hernja diskale Hernja diskale pas qafës suaj mund të shkaktoj dhimbje dhe tension. Dhimbja zakonisht fillon dhe ndihet në pjesën e prap me të kokës, mund të ndihet gjithashtu anë në sty ose në sy. Simptomat të tjera mund të përfshi rëndesën në supe dhe në kratë. Kjo doj dhimbje mund të intensifikohet kur qëndroni ndroni në shtri. Disa njërës mund të zgjohen nga gjumi për shkak të kësa e dhimbje, kur shtri e mund të ndjeni një presion në majtë të kokës si pesh. Së mundjet neurologike dhe regionet të ndryshme të zverkut janë ndikuese. Dhimbja shkaktohet kur nervat që dalin nga paca kulizore në kokë janë dëmtuar. Kjo së shpesh nga trojet me migrenë. Neurologia ospitale shkakton dhimbje të mprekta që fillojnë nga qafa dhe lëviz në drejt kokës. Nga kjo mund të kemi dhimbje të thella në sy, një ndjesie goditjes në qafë dhe mbrapa kokës, ndje shmërin i dritës, dhimbje të skalpit, dhimbje kur lëviz në qafën. Tensioni Dhimbje në anën e djathën dhe në pjesën e pasme të kokës shkaktojnë nga tensioni. Ky në fakt është edhe shkaku ku me i shpesht i dhimbjeve pas kokës edhe në anën e djath të saj. Ato mund të përfshien edhe me shtrëngime në qafë ose në kokë. Migrena Kjo së mund jë shkakton dhimbje në anën e maj dhe në pjesën e pasme të kokës. Dhimbja e saj shfaqet në shumë vende, por pjesa me ma dhe njerëzve i përjetojnë ato në anën e maj ose shëmra pa koke. Veç kësaj dhimbja migrena shkaktojnë nga të përzira të vjela lotim të syve, një shmërin dhe dritës dhe zhurman. Por si duhet të trajtojmë dhimbje në pjesën e pasme të kokës? Simptomat e shumta të dhimbjeve të kokës mund të zvogëlohen me ilaçe lehtësuese dhimbje, si ato të cilat këshillon mjeku juaj. Dhimbjet e kokës që shkaktohen nga artriti trajtohen me antiinflamator dhe ngrohje për të reduktuar inflamimin. Dhimbjet që shkaktohen nga qëndrimi i keq që mund të trajtohen nëpërmjet edhe trajtimeve të duhura kundër problemeve të dhimbjeve të forta por këshilla më e mirë në këto rastë është të vizitat të këmje ku juaj në mënyrë që të bëni edhe lehtësimin e duhur. Në dhimbja në pjesën e prapë të kokës shpërthen si pas uje tensionit, stresit dhe lodhjes në shumicën e erve. Me gjitha të si pas të dhëna vaja shpesh mund të shfajgje si rezultat i hernjes ose në lëndimeve të mundshme në pjesën e si me të qafës. Në dhimbja në pjesën e prapën të kokës mund të shëgjëruen me disa simptoma ndaj të cilave duhet të jeni shumë të vëmënqë dhe këto simptoma janë mbirje e qafe, dhimbje thersë në kraun e majt ose të djathë të qafës, mbirje të kokës, dhimbje të forta të syri, dhimbje që rriten pas do lëvizje të kokës, pa mundësi në lëvizin e qafës dhe shumë problemet në të njashme. Shkaqet e dhimbjes mund të jetë edhe tensioni. Kur koka dhemë si pasoj e luatjeve të tensionin, dhimbja ka tendencën të qerkulloj në zonat të ndryshme, kur muskujt ligamentet të ndina dhe nervat të qafës lëndohen, dhimbja është pa evituashme. Së mundjet, sidomos, edhe së tërmundimi i muskujve të qafës i bën ato më të dobe dhe nëzit dhimbjet prapa kokës. Por si të përbadhemi me dhimbjet prapa koke, ndryshoni mënyrën e qëndrimit. Nëse mënyra e qëndrimit është problematike, siguroni të regulloni atë për të evituar dhimbjet. Në rase punoni për para kompjuterit, siguroni që ekranit jetë në nivelin e duhur. Aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm në forcimin e muskujve dhe në përmirësimin e qëndrimit. Vendos një kompresa të ngrohta për pak kohë dhe imbani për 20 minuta duke u dhimbjet dhe duke zbutur një flamacionet në qafën tuaj për të reduktuar gështu edhe problemin. është dhe rëndësishme që e rëpasere të bëni trajtime specifike nga mjekët e duhur në mënyrë që të evitoni edhe dhimbjet e forta në qafën tuaj. Ashtu si të gjitha gjendje shëndetësore që përfshin dhimbjet, edhe dhimbja e kokës është e vështirë që të kategorizohet. Një dhimbje koke që dikush mund ta quajë të tmerrshme për dikë mund të jetë tepër e lehtë. Megjithatë, ju mund të kërkoni vëmendje mjekësore nëse dhimbja e kokës nuk është si herë të tjera. Kështu, nëse nuk keni pasur më parë dhimbje koke dhe tani keni gjatë gjithë kohës, duhet të konsultoheni me mjekun për këtë. Këto janë në disa shenja paralajmë rrueset të dhimbjeve dhe kokës të cilat kërkojnë në vëmëndje mjekësore. Dhimbje thersë dhe kokës që shkaktojnë kret papritur si rrufe. Nëse kret papritur shfilojnë të ndjejnë dhimbje thersë në kokë, si kur dikush ju ka gjojtur me qekic në kokë, atërë është dikëka shumë serioze dhe nuk duhet të neglizhohet. Mund tjetë ndo një hemoragjit cerebrale shkaktuar nga ane orizbi është një dhimbje koke e rrezikshme prandaj duhet të kërkoni me njëherë vëmendje mjekësore sipas Healthline. Dhimbja e kokës që ndryshon. Mendojeni dhimbjen si të ishte një këngë. Nëse ndryshon vetëm volumi nuk është diçka për të shqetësuar, por nëse ndryshon muzika, pra dhimbjes, atëherë duhet të kërkoni me njëherë vëmendje mjekësore. Dhimbjet e kokës, të cilat nuk janë në shqetësim vetëm, gjithashtu nuk duhet të neglizhohen, por kanë nevojë për trajtimet të specializuara nga mjekët e duhur. Vëmendje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj, të mos zvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorime dhe mundshme, masat para prake ndërve ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj anti bënit like dhe të shpërndani të atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.